Zonja Ikbolle ka thonë burri i mirë i takojnë dy gratë. Po vallaj. E te tash thanë jo unë burrë i mirë, unë nuk di. Mu nuk më duhen dy probleme. E kini grue, është grue, bashkëshortësi, familje. Kur i ki dy, dy bëhen probleme, edhe e para edhe e dyta. Bravo, dhe të ki. E, apo burri me dy gra, këmisha pa la. Po këmisha pa la. Tash po thot se kur o kon ma i ri s'ka thonë kështu? A më, a më e kje diçka shumë interesant, ke thonë tri gjona që ti ka kërku Ikballja, ja ke plotësu. Po. Mbulesën, fakultetin, kisha po qef mi Jo, mbulesën e ka pas. E ka pas. E ka pas, ishte fakulteti mos me ia nalu shkollimin. Sa të se shkollu. Patent po. shoferin, të dytë bashkë e kena marrë. Edhe punësimin që se unë du. Edhe punësimin, edhe shkollimin, edhe në Qabe jena shku bashkë. A po, që, ama me shku dhe ka tepru, por ti ke thonë vishti fakultet, ju tre. Valla, ala s'po din muna. Tash jam, do të jam të shyrë, jo, po, ishte doktoraturën, doktoraturën, po librin e kom së shpejt. Libra që 3, 4, 5, po, po, edhe po tash, tash së fundmi. Po çajin, kafën ja boj unë në mëngjes. Po, po pasha zotin. Mëngjezin ja boj, hajmë bashkë normal ja boj mëngjezin, nuk pritoj. Pra duhet me pas një harmoni, nuk shkon ajo, edhe ne kalon nonën, babën, edhe qashtu është një farë. E, unë kisha po qef një mesazh për fund prej Peshkupit edhe në fund kisha po qef zotëri Lan me mbyll me një vals prej juve dy, a ban? Sa bukur. Jo, nuk vals, valcer, me dans. Po, nuk dim be në qasë. Ja, unë e kom po në emision, më keni pëlqy jashtëzakonisht shumë. S'ka rëndësi, na po jo, pëlqejna dashuri. Jo, që krejt po, bashkë. Jo, krejt bashkë. Një valle shqiptare. A ne, bën edhe valle shqiptare, po kisha po qef, gëm. Mas valsit e kishmi bol vallën shqiptare. Po s'dim. Shkurt, ani të shkurt. Ani po, martesa jonë. Ani martesa jonë, po. Edhe para martesës tonë, zotëri Luan, më falni veç pak. A po e përshëndesmi sonte e kena një mik që po e sheh emisionin prej Ulqinit ka ardhur. Patjetër, zotëri Naser Tullën e kena shok, Naser Tullën e përshëndesmi shumë, do të gjite po pasë Naser. Faleminderit shumë pasë Naser që ke ardhur sonte prej Ulqinit. Përndryshe është mik i Lani Brokers. Jemi njoftu, zotnia është shumë ambicioz, i ka inkuadru edhe tre djem të vetë, punoj në shitjen e makinave amerikane. Në Ulqin, apo? Në Ulqin, në Shqipëri, në Kosovë. Naser? Naser Tulla. Përndryshe është edhe... Gjithë ju që dani me pas në makinë të mirë shkoni atje. Edhe spiker motivues për me i motivu rinin, për me punu, për me arrit shumë. Unë e besoj që së shpejti do ta thirrni në emision për motivim. Absolutisht, po. Është usta, kam ditë unë edhe me, me djalin me shku në Tiranë, 3 ditë me ndëgju ligjëratë. Po për 28 nëntor si kaluat se s'na thatë, po mirë e keni. Për 28 nëntor si kaluat. Në shesh, shëtitëm, në kom, edhe ishte një veturë me muzikë, Edhe fillum me kërcy. Me kërcy. Rinia hezitojshin. Që këtë këne, që këtë këne. Rinia hezitojshin. Jo, nuk i pengon zonjës Ikbolle, përndryshe nuk i pengon Skënderbeu, është jo. Jo, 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 unë nuk e thash për pjesë e identitetit. Jo, unë thjesht nuk doshta me përmend. Po. Se filloi të bëhesh shumë romantike këtu edhe për ta thy pak të ah, jo, jo, romantike. Ka popuj. Po që në mungesë të herojve të vet i shpikin herojt për me pas. Na Skënderbeun e kena heroj të popullit, Gjergj Kastriot Skënderbeu, mos ma ze për të madhe. Se, jo, jo, si? dhe Skënderbeu. Edhe ashtu që duhet mu respektu, duhet mu di që është heroj edhe ka tentu me i bashku fiset, me ndal luftimet mes, mes shqiptarëve. shqiptare. E me pas një lumturi në jetesë. Tani. Bravo. Skena për juve, martesa jonë, kurorëzimi i dashurisë, o zemër, edhe pa gishtin më me kallzu që o kom pajtuar. O, unë e kom prek, o unë. Po, Edhe e preka me gisht edhe ma fitoj zemër. Skena për juve, më në që të unë, ku të një. Veç Po, në zdim. Po, po, dhe. Po, zdim në shumë. E ai çik kështu sa për.